Drejtori i Organizatës Botërore të Shëndetësisë për Europën, Dr. Hans Kluge, ka shfrytzuar videomesazhin drejtuar Kongresit të parë shëndetësor të mbajtur në Tiranë për të kërkuar më shumë vëmendje për frutin. Ai vlerësoi përfshirjen e vaksinës kundër kancerit në qafën e mitrës në kalendarin shqiptar, ndërsa apeloi se nuk duhet haruar vaksina e frutit pasi ai po kthehet në një problem. Let me congratulate you. Më lejoni t'ju përgëzoj për nisjen e fushatës mbarkombëtare për vaksinimin e adoleshentëve ndaj HPV, bashkë me veprimtaritë e tjera të zakonshme të imunizimit të popullatës. Tani na duhet të përqendrojmë vëmendjen te pjesa e mbetur nga vaksinimi i popullatës që mbeti si pasojë e pandemisë së COVID-19. Shtimi i rasteve të fruthit në të gjithë rajonin përbën një shqetësim në rritje. Teksa vlerësoi punën e bërë nga Shëndetësia Shqiptare, Klugen konfirmoi mbështetjen e OBSH-s për Shqipërinë në realizimin e strategjisë kombëtare për shëndetin 2021-2030 dhe planin për shëndetin mendor deri në vitin 2026.